Edhe sot policia e Kosovës ishte në pikat në Prishtinë në hyrje dhe dalje të saj. Në hyrje daljen nga Podujeva për në Prishtinë dhe Anasjeltas, shumë qytetar u lejuan të hynin në Prishtinë, pasi që ishin banor të kësaj komune. Unë jam i vështresë në Prishtinë. U lejuan të hynin? Po. Pasi e Levizis, e dini që është ndalume? Po, shkojnë a shpe, kemo shpiton, tash shkojnë a shpiton, banis për shkojnë. Nuk lejo e Levizia? E dini, mund të Dje, para orës 20. Po edhim, po na kanë zona kje dhe tash përshkojnë, a kena më bërë punë, ka më shku ma zite në punë. Nuk është arsye e zëva? Po është se jam me përshkojnë pa nesë, o vlo. Pashtë dhe? Shte përshkojnë, shte përshkojnë? Barda, sa më shumë në këtë më ka? Si jeni? Arsye në Levizjes? Ishëm të Levizit e mjeku, po këthejmë shpe. Arsye në Levizjes? Ashtu siç e thot edhe vendimi, personeli mjekësor u lejua të hyjë në Prishtinë. Unë shkoj një në spital në punë. Punon në spital? Po. Në rregull, faleminderit, rrugëmor. Faleminderit shumë. Edhe në hyrjen e Prishtinës nga Ferizaj, numri automjeteve ishte jo i vogël. Përshëndetje zotin. O lodhët. Ja, ja. Inderon sigurisht e dini, Prishtina është zonë. Po, që ndalohet. Po, për të Grand Store kam. Përshëndetje zotin. Shpresoj që jeni dobë. Nderuam. Drejtim Prishtinës. Jo, nuk jam të shkuj, jam të osi më rrëth të përsh. Rrugë marë, shëndet mirë. Cili në drejtim shkani? Prishtinë. Prishtinë. Po. Prej Libjanit, në drejtim Prishtinës. Jo, jo, që të troli, të fjallë dhe që të fjallë në rrëth. Aha, në drejtim. Ndër qytetar ka mendime të ndryshme për vendimin e ri të qeverisë për ndalimin e hyrje-daljes në Prishtinë dhe 6 komunat e tjera nga e premta në orën 20 deri të hënën në orën 5. Vendimi për mbyllje është i duhur, po jo në gjitha qytetet. Se Lëvizja qytetarëve po bëhet edhe në qytetet tjera. Qytetarët e Prishtinës kanë lëviz edhe në qytetet tjera. Duhet më kthy prapë. Po. Si po e vlerësoni? Mirë. Përveç Prishtinës, hyrjet, daljet e qytetarve dhe automjeteve private u ndaluan edhe në komunën e Fush Kosovës, Gjilanit, Obiliqit, Gjakovës, Podujevës dhe Shtimës.